Armët kimike të Sirisë dhe debati nxehtë që ka përfshirë opinionin publik nuk mund të mbeteshin jashtë vëmendjes edhe të opozitës. Për të folur për këtë çështje ne kemi në studio deputetin dhe ish ministrin e jashtëm zotin Kastriot Islami, i cili ka bërë edhe disa kalkulime në lidhje me koston e azgjësimit të këtyre armëve në Shqipëri. Mirëmëngjes njerëz zot Islami dhe mirëserdhë. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Faleminderit. Së pari, është opozita pro apo kundër ardhjes së këtyre armëve këtu? Nuk ka ende një qëndrim zyrtar dhe arsyeja është e thjeshtë. Nuk ka ende një transparencë nga ana e qeverisë, bile është e çuditshme që ministri i jashtëm në një vizitë që bën në Paris dhe nëpërmjet një artikulli të Le Monde-it, pikërisht unë atë kam cituar artikullin e Le Monde-it, merret vesh që ka një kërkesë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, por qeveria shqiptare akoma s'ka marrë vendim. Por të paktën nuk është bërë ende prezente as kërkesa, as detajet e kërkesës. Kështu që qeveria shqiptare nuk ka dhe nuk mund të ketë një vendim a priori në qoftë se nuk ka një transparencë për projektin që propozohet për të parë se çfarë kërkohet konkretisht nga Shqipëria. Por në artikullin e Le Monde-it ka disa elemente, unë prandaj kam bërë le të themi një kalkulim. Bëhet fjalë që Shqipëria është një nga vendet që ka një eksperiencë, ka shkatruar 16 ton gaz mutard. Kështu quhet pak të në frëngjisht, nuk e kam parasysh se si përkthehet në gazi mustard. Po, gazi mustard. Dhe janë bënë në dispozicion Shqipërisë nga vendet që janë interesuar, kryesisht ka qenë Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka qenë një iniciativë kongresmenit Lugar, ka ardhur në Shqipëri, unë kam qenë në një takim me atë ku ka ardhur në ambasadë amerikane, ka qenë shumë i interesuar, 35 milion dollar. Pra, nuk i ka fituar Shqipëria dhe populli shqiptar, por janë përdorur për shkatërrimin, janë pajisje, janë mjete ndryshe personelit, ekspertizë, kështu me radhë, dhe po të kemi parasysh 35 milion, pjesim për 16, i bje afërsisht 2.2 milion euro për ton për shkatërrimin e tyre. Nga ana tjetër, në artikullin e Le Monde-it, bëhet fjalë për 1.000 ton agent kimik, të cilët janë bile të një si tu ashtë cilësie shumë më të sofistikuar, se sa jo që ka pas Shqipëria, sepse ka qenë të trashëguara nga depot që vinin nga Kina, dhe 290 ton armë kimike të sofistikuara, pra që kanë brënda material kimik, po prapë shumë të sofistikuar dhe me, do më thënë, me cilësi, do më thënë, le të themi të fundit. Pra bëjmë fjalë për 1290 ton. Po ta shumëzojmë me 2.2 i bie rreth 2.8 miliard dollar. Do të kërkosh nëse do pranonim që cilësia e tyre është si ajo kineze. Po të jetë akoma më e mirë në thonjza, do të kërkosh ndoshta edhe më shumë para. Dhe e para që kam shtruar unë problemin, duhet transparencë. E dyta, duhet na thonë që nëse Shqipëria ka dhënë apo jo një përgjigje, sepse aty thotë që s'ka dhënë akoma qeveria shqiptare ende një përgjigje. E treta, në qoftë se ka dhënë përgjigje, do jetë kjo gjithsesia që do vi, apo do vi vetëm një pjesë e tyre. E katërta, në qoftë se do vi kjo, do vi në dispozicion të gjithë këtë shumë, do më thënë, këto shumë financiare, të cilat nuk do të shkojnë asnjë në xhepat e shqiptarëve, por do të shkojnë për të shkatëruar. Tjetra është, që kam bërë një pyetje, në kalkulimet që po bën qeveria dhe duhet pritur, ka patur parasysh që nga qoftë nga aspekti psikologjik, në qoftë se do merret vesh që në Shqipëri po shkatrohen armët më të tmerrshme që përdoren në Siri, a do të ketë turistë të huaj të vinë në Shqipëri, se imagjinoni veten tuaj, sikur t'ju thonë familjen bashkë me fëmijët të shkoni në Japoni dhe në atë zonën ku ka pasur shpërthimin e centralit, nuk e di, a do ishit gati për të vajtur. Pra gjitha këto, domethënë, duhen kalkuluar dhe duhen bërë transparente dhe mund të ketë edhe pyetje tjera, bile kam hapur në Facebook. Në farë mënyrë, jo, me pyetjen që keni bërë ju për turistët, keni thënë një jo të madhe. Jo, kam thënë cili është ndikimi. Jo, nuk kam thënë jo. Domethënë, për të qenë sinqert, nuk kam thënë jo sepse nuk kam dashur të nxitohem. Pra, sepse çfarë bëhet? Shpesh herë, domethënë, kur flet dikush nga opozita ose një politikan, mundohen të krijojnë headline për thënë që ky tha jo ose ky tha po. Domethënë, un kam qenë shumë i kujdesshëm, duke qenë se kam qenë dhe në pozicionin e ministrit jashtëm. Kam një mendim, por nuk e kam shprehur publikisht në debatin që do bëhet ndoshta në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, mbasi të jenë të gjitha këto informacione, pra mbasi të jetë bërë transparente kërkesa që ka ardhur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, mbasi të jetë transparente, domethënë, qëndrimi i qeverisë shqiptare bashkë me argumentat, mbasi të jenë transparente të gjitha përgjigjet e pyetjeve që ne mund t'i bëjmë, atëherë natyrisht do ketë një debat dhe mund të ketë, domethënë, një qëndrim nga ana e grupit Partisë Demokratike. Ne kemi bërë një debat
dhe është arritur në konkluzionin përderisa nuk ka një transparencë, nuk ka një qëndrim zyrtar. Sigurisht mund të ketë personazhe ndryshme që kanë shtruar pyetje dhe nga pështrimi i pyetjeve siç bëri gazetari në studio mund të mendohet që un jam kundër ose dikush tjetër është shprehur në mënyrë jo e saktësove qartë mendim. E saktësova. Jo, po pash që kanë folur edhe disa të tjerë dhe do të thonë kanë qenë a priori qartas ndoshta ose jo shumë qartas pro ose kundër, por un vet jam në këtë pozicion. Do të thonë po pres dhe besoj që edhe kam një kritik që nuk është vetëm për këtë çështje, por për shumë çështje, por kjo çështje është shumë delikate dhe ka të bëjë jo thjesht me opozitën politike, por me gjithë shqiptarët. Ka një mungesë transparente. Domethënë kjo është një çështje delikate që duhet ishte bërë transparente aq më tepër që kjo majorancë kërkoi një referendum për sa i përket çështjes plerave, domethënë jo të rrezikshme. Ndërkohë që domethënë nuk e di se dhe nga pikpamja ligjore si do ta trajtoj pikërisht çështjen, ka nevojë ndoshta për një ligj të veçantë, nëse ajo do të mande një çështje. Zoti Islami, ju krahas shumë funksioneve tjera ashtu sikur se tha pak më lart keni qenë edhe ministër jashtëm. E justifikoni qëndrimin e deri tanishëm të zotit Pushati? Për ballë amerikanëve. Është nuk ka dhënë ende një përgjigje, domethënë pas insistimit të shumtë. Zoti Pushati ka qenë në Paris, besoi ka folur anglisht me kontrapartin francez, dhe ne nuk kemi dëgjuar asgjë që ka thënë, ka folur vetëm Le Monde. Dhe kjo është kritika ime e parë. Pra, ka thënë nuk kemi ende një qëndrim, është po, papranueshme që ministri jashtëm i Shqipërisë, i cili me sa duket e ka biseduar këtë çështje dhe me kryeministrin, flet jashtë Shqipërisë dhe nuk flet për publikun shqiptar dhe për opozitën shqiptare, për një çështje që është kaq madhore dhe kaq e rëndësishme dhe kaq delikate njëkohësisht dhe kaq komplekse. Pra, kjo është kritika e parë dhe s'mund ta mbështes në këtë gjë, sepse do ishte mirë që këtë gjë ta bënte Shqipëria. Dhe a dini pse e ka bërë në Francë? Sepse francezët kanë pasur informacion gjatë gjithë kësaj kohe ka pasur media të ndryshme që kanë shkruar, kryesisht media me origjinë nga me burim nga Rusia. Dhe kur je përballë një ministri të jashtëm të Francës dhe të bën pyetjen, je detyruar të përgjigjesh. Kurse në Shqipëri i bën pyetje dhe nuk përgjigjen. Kështu që kjo është kritika e parë. A mund të thotë Shqipëria lehtësisht jo amerikanëve? Siç e bëri Norvegjia për shembull. Nuk e di pra, nuk mund të them absolutisht, nuk mund t'ja pasi lloj përgjigje, po jo apo kështu më radhë. Besoni se është çështje mbyllur apo ka ende diskutime? Nuk më lejohet të spekuloj edhe të supozoj, domethënë. Përgjithësi politikanët ka ca që luajnë rolin analistit, po unë kam 20 vjet që luaj rolin politikan. Keni ndjesi? Ndjesi që sigurisht që kam, por nuk mund futem në këtë analizë. Ka patur dje një protestë, në fakt protesta ka qenë e vakët, kanë qenë të njëjtë njerëz që protestojnë për gjithçka në Shqipëri pa dashur të paraqyjojmë. Edhe reagimi qytetar është i pakët. Sado nëpër Facebook, në rrjetet sociale ka patur reagime të forta, më shumë është marrë media doja toja me këtë çështje se sa po merren vetë qytetarët. Reagimi qytetar duket i pakët përballë, të paktën deri tani në ato që po thot qeveria në situatën në cilën ndodhet. Po normalisht derisa ka një mungesë transparente, publiku nuk ka nga ta marrë vesh dhe është normale që është media ajo që është e para që e fut atë në debat. Tani krahas medias e cila dihet se si është e pozicionuar pro qeverisë ose kundër qeverisë, pro majorancës ose pro opozitës, tani është edhe Facebooku rrjeti që domethënë sidomos nëpërmjet anonimatit arrin domethënë shpeshherë të lëvizin lajmet më shpejt bile se sa dhe në media, sepse media me sa duket ka edhe ajo filtrat e saj politik dhe më shumë se sa politik. Kështu që në këtë kuptim, domethënë unë e quaj normale që ka filluar nga lajmi nga interneti, e ka marr media se media në momentin që e fut interneti në kuzhinën e saj nuk mund të rrim edhe qoftë. E kemi instrument kryesor madje. Jo, po mund të ketë media që janë pro qeverisë dhe duan ta kenë në rregull me qeverinë dhe nuk e nxjerrin, por pastaj fillojnë i bie shikueshmëria, kështu që detyrohen dhe ato të trajtojnë mënyra se si ata trajtojnë është gjë tjetër. Por këtu thelbi, domethënë vazhdoi të ngul këmb është që qeveria nuk ka qenë transparente dhe duhet qeveria ta bëjë transparente në cilin do opsion dhe pastaj të hapet debati i cili për mendimin tim është një debat jo thjesht politik, është më shumë se sa politik, kalon për te politike sepse këtu fund fundit janë interesat e qytetarëve të cilët domethënë duhet ta thonë fjalën e tyre dhe natyrisht qeveria gjithmonë merr në konsideratë edhe qendrimin politik për të marrë vendimin e saj, sepse pyetja që bëri është e vërtetë, domethënë
ambasadori amerikan dje në një takim në Shkodër, ka thënë që Shqipëria, pashtu si Amerika dhe gjithë antarët tjera të NATO-s, si tuash janë të angazhuara për të dhënë një përgjigje pikërisht shkatrimit këtyre armëve kimike që përdoren për, janë përdorur në Siri, pra, domethënë ka një të qenit të NATO na përfshin në formën. Tani nuk e di, domethënë kjo ka ardhur nga NATO apo jo, ka ardhur thjesht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por është për të habitur paktën nga artikulli i Le Monde-it. Domethënë un kam lexuar artikull, domethënë si thua, jam fokusuar shumë nga artikulli i Le Monde-it, kisha lexuar të gjithë burimet që vinin nga zëri i Rusisë, nga komersanti e kështu me radh. Aty evidentohet fakti që Turqia është përgjigjur negativisht, Jordania është përgjigjur negativisht, fillimisht Norvegjia ka hezituar, por pastaj është përgjigjur negativisht. Dy vende që kanë një arsenal për shkatërimin e tyre të konsiderueshëm, Franca dhe Belgjika, janë përgjigjur negativisht. Dhe në artikull lihet të kuptohet që i vetmi vend që, domethënë, nuk ka thënë jo, që nuk ka thënë jo, por që mendohet se siç ka vepruar gjithmonë do të thotë po, por nuk është thënë në këtë mënyrë, domthonë është Shqipëria. Domthonë kjo është pak a shumë dhe aty referohet te ministrit i jashtëm, i cili në një takim me ministrin e jashtëm të Francës, Lorian Fabius, domthonë i ka thënë që po, ne kemi një kërkesë, po akoma s'kemi një vendim. Në fakt, përveç të mirave financiare, që mund të do të ketë mira financiare? Ju bët një kalkulim? Jo, unë bëra një kalkulim. Kalkulim kostoje. Kalkulim kosto për shkatërim. Hipotetik. Hipotetik, pse? Sepse në qoftë se 16 tonë kushtojnë kaq, sa do kushtojnë 1.000 tonë? Ka kostoja e tyre për shkatërim ka qenë 35 milion dhe bëhet fjalë për armë kimike kineze të vjetra, teknologjie vjetër dhe për një kohë gjatë e depozituar, domethënë që mundet të kemë humbur dhe disa nga cilësitë e tyre. Tani bëhet fjalë për armët kimike më të sofistikuar, nuk e di është prodhim sirian apo ka pasur një teknologji, nuk mund ta them këtë gjë që bare se gjermanët kanë gisht. Nuk e them. Duhet jemi pak skeptik të paktën kur mendojmë për shëndetin ton apo edhe për këtë duhet presim transparencën e bërë. Duhet jemi protest më të madh, më të fortë. Duhet jemi realist, domethënë, as diskutohet, domethënë, shqiptarët duhet jenë të gjithë realist, duhet të vlerësojnë. Po edhe shqiptarët, edhe një shqiptar i thjeshtë, edhe ju për shkakun që jeni, doni të dini për çfarë bëhet fjalë, sa e rrezikshme është, çfarë mundësish ka për shkatërim, por se duhet vinë vetëm në Shqipëri dhe jo në vende tjera, e kështu me radhë. Ministri i jashtëm do të jetë sot në komisionin e jashtëm kuvendit. Komisioni i jashtëm është për një çështje tjetër. Por do ta shfrytëzojnë. Nuk e di, domethënë ai është për një çështje që Partia Demokratike është shumë e fokusuar, do t'i kërkohet çfarë veprimesh po bëhen lidhur me lobim nga politik për marrjen e statusit në dhjetor. Dhe si thua, jemi të fokusuar në këtë gjë. Partia Demokratike është shumë e interesuar për shumë arsye, por për dy kryesore, që statusi të merret në dhjetor. E para e konsideron një punë të saj disa vjeçare, pra e konsideron në një mas të konsiderueshme merit të saj, dhe e dyta mendon se duke marrë statusi, si thua, kushtëzimi për paktën për vlerësimin e Partisë Demokratike për ato veprime që po kryen majoranca aktuale do të jetë akoma më i madh, domethënë. Pra edhe në një aspekt nuk po flas në mënyrë demagogjike që integrimi është i rëndësishëm, që integrimi e çon që cilat janë të vërteta shkohet në një familje të vlerave apo integrimi do sjelli edhe fonde për shqiptarët dhe shumë radhë, por qoftë në një aspekt krejtësisht, si thua, vlerësim politik nga ana e Partisë Demokratike, e para e konsideron një punë të madhe që ka bërë për 8 vjet dhe nuk do që kjo punë, si thua, të ngeci tani, aq më tepër që nuk ka më asnjë lloj pengese nga ana e Komisionit Evropian, po të shikojmë raportin, të gjitha kushtet janë plotësuar. Rekomandimi është. Komisioni i jashtëm i Parlamentit Evropian, domethënë, u shpreh pozitivisht që do ta mbështesin. Kështu që nuk ka asnjë arsye, të paktën nga këndvështrimi i Shqipërisë, që kjo gjë të pengohet. Kështu që është e interesuar që si thua këtë merit, e cila është në tavolinë, ta marri, dhe e dyta mendon se duke u futur duke marrë statusin, gjithmonë e më shumë, domethënë do ketë presion për të mos bërë ato budalliqe që bën shpeshherë politika shqiptare. Islami, do jeni të hënë në protestën e opozitës? Po sigurisht. Është në ditën që vjen komisioneri Fylle në Tiranë. Nuk ka lidhje me këtë, s'ka fare. Nuk ka lidhje fare me këtë, bile do t'i bëhet e qartë, besoj zoti Fylle do ketë takime edhe me zotin Basha dhe me pjesë të Partisë Demokratike, do i bëhet e qartë që Partia Demokratike e nxit zotin Fylle
akoma më shumë që Shqipëria ta marrë statusin. Pra nuk është ajo lidhje e vjetër. Unë kam qenë edhe në Partinë Socialiste dhe një nga arsyet që kam qenë shumë kritik ka qenë pikërisht loja me mentalitet vjetër që të pengojmë integrimin, se duke penguar integrimin tërheqim vëmendjen e Brukselit dhe duke hequr vëmendjen e Brukselit zgjidhim problemin ton, atë problem që kemi të brendshëm. Pra, le të lidhemi me një nga jashtë për zgjidhur problemet e brendshme. Është totalisht ndryshme. Zoti Basha mbrëm edhe në një intervistë insistoi dhe u fokusua shumë qartë. Do t'i kërkojmë zotit Fyle, duam statusin në dhjetor, po bëjmë maksimumin për statusin në dhjetor. Po përdorim të gjithë mundësitë që ka Partia Demokratike me partnerët e saj në qeveri ose jo nga Partitë Popullore Europiane për të mbështetur Shqipërinë për marrjen e statusit, por nuk mund të heshtim ndaj disa gjërave. Bile do t'ju kërkojmë që na jepni statusin, që kjo ky presion jetë akoma më i madh nga ana e Brukselit. Si konsideroni lëvizjet e fundit? Të? Nga opozita drejt mazhorancës? Ikjen e zotit Kadeli. Kadeli. Nga Partia Demokratike drejt Lëvizjes Socialiste për Integrim. Një kthim. Dua të hap një parantezë, domethënë me që jam këtu në studion tuaj, nuk e kam bërë gjatë asaj kohe, kam heshtur, sepse shpesh herë njerëzit ma bëjnë këtë pyetje duke aluduar se unë mund të jem një nga ato që kam lëvizur. Qofse ka njëri që nuk ka lëvizur 23 vjet jam unë. Domethënë nuk kam lëvizur dhe megjithëse jam përjashtuar nga ana e Partisë Socialiste në dhjetor të vitit 2011, prap kam qëndruar një deputet i pamvarur, duke mos shkuar në asnjë grup tjetër. Dhe kam qëndruar deri në fund pa shkuar në asnjë lloj grupi. Bile kam pasur ftesa për të bërë ministër nga ana e LSI, se kështu me radhë, por nuk kam lëvizur. Kam qëndruar konsekuent deri ditën e fundit të votave. Por natyrisht jam bindur ndërgjegjes time. Ndërgjegjes time unë jam bindur edhe brenda Partisë Socialiste nga 91-shi deri në momentin që jam përjashtuar. Pra kam thënë mendimin tim, shpeshherë ka qenë më tolerante rregulloria e Partisë Socialiste, kur ti kishe një mendim ndryshe, mund të shkoje deri te një hap. Për shkak nëse vendimi ishte duhet votuar kundër, ti mund të abstenoje, ose nëse ishte abstenim, mund të pra kishte një të drejtën e një hapi. Kur Rama e vuri në mënyrë strikte që ose duhet vendimi i grupit, megjithëse dje kanë shkelur disa personazhe vendimin e grupit dhe nuk i ka përjashtuar, pra ajo ishte e qëllimshme thjesht për të më mbyllur gojën mua dhe për të thënë atyre kur ne heqim një profesor me doktorat në Francë apo në Gjermani dhe një njeri që e ka mësuar Ramën aritmetikën e thjeshtë, të cilën mesazh për të rinë në parti. Sigurisht për gjithë shqiptarët, sepse është një gënjeshtër shumë e madhe konkursi që bëjnë. Pra bën një konkurs për të ftuar njerëz nga jashtë, kur kanë larguar një profesor me titullin, un kam vetëm një titull nga Franca, doktor shteti në Francë, me temë në fizikë teorike nga më të vështirat dhe më mesatare 16 vjet fakultet nga viti klasa e parë deri në vitin e fundit fakultet 10 fiks, nuk kam pas asnjë 9 në jetën time, kam pas gjitha 10-ta. Kështu që, domethënë, imagjinoni se çfarë mesazhi është për të rit, hajde në Shqipëri nuk e ha njerë këtë, kur në pozicione kyçe emrohen personazhe me pa konkurs, nuk kam asgjë për cilësinë e tyre, pra nuk flas për emrat e tyre konkret, por pa konkurs. Domethënë, njerëzit nuk janë naiv. Njerëzit e kuptojnë shumë mirë sepse për të futur në punë dhe për të marrë një post njërësishëm, nuk mjafton më të jesh asë në Parti Socialiste. Do të kesh mirë vetëm me Edi Ramën dhe me njerëzit e ti rreth e rrogull. Flitet se do ketë lëvizje të tjera, jeni në ndjenjë? Për çfarë lëvizje? Nga opozita drejtë. Nuk intereson fare kjo punë. Unë vetë nuk kam lëvizur, unë nuk kam lëvizur deri në fund mandatit, kur Rama më hodhin humner dhe mendoj që unë do vdisja. Qëse si konsiderohet një nga lëvizjet më të bushme juaja? Jo, nga Partia Socialiste drejt Partisë Demokratike. Kam qëndruar konsekuent deri në fund, nuk kam lëvizur. Jeni deputeti Partisë Demokratike. Pra, një sekond, pra, do shpjegoj. Pra, unë kam qëndruar deri në fund kur më kanë përjashtuar, nuk kam ikur nga Partia Socialiste. Mbasi më kanë përjashtuar, kam qëndruar deputeti i pamvarur deri në fund të mandatit, nuk kam lëvizur. Sigurisht kam vepruar dhe kam votuar sipas bindjeve mia. Këtë s'ma heq dot këtë njerëz. Pastaj, kur Zoti Rama priste me kënaqësinë më të madhe që më hodhim në mënyrë dhe priste vetvrasjen apo vrasjen time, po e themi në mënyrë figurative, çuditërisht, jo partia që unë kisha kontribuar, jo partia ku unë kisha shkuar një djalosh i ri nga Franca me doktoratën time për t'i rrugulluar imazhin partisë më të shëmtuar dhe më të vjetër të Shqipërisë, më hodhi në mënyrë, kundërshtari im 21 vjeçar tha, jo, ti je një vlerë dhe po të propozoj, ti je kandidat, sigurisht e pranova. E pranova sepse nuk doja të bëja gabim të vetvritesh sepse
Kur jam marrë me politik, kam parasysh një shprehje të Platonit. Merru me politik se ndryshe do të qeverisesh nga inferioret. Do ta mbyllim me këtë shprehje të Platonit, duke falendëruar Zotin Islamin që e nisi ditën e tij të punës me ne në 7 pa 5. Të nderuar teleshikues, mbyllim sot. Faleminderit edhe ju. Mbyllim sot një javë të ngarkuar në 7 pa 5. Ju premtojmë se java e ardhshme do të jetë edhe më shumë e ngarkuar. Ju urojmë një fundjavë sa më të këndshme. Ne do të shihemi sërish të hënon në emisionin 7 pa 5. Kalofshi mirë.